5 metra e gjerë dhe 10 metra e thellë, fermeri zbulon gropën gjigante në tokën e ti. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një tjetër çarje gjigante i është shtuar gropave që janë parë së fundmi veçanërisht në rajonin e Anadolit qendror pas lëkundjeve të forta të tërmetit. Një grop me një diametër prej 5 metrash dhe një thellësi prej 10 metrash u formua në tokën e zbrazët në Aksaraj. Ishte një fermer i zonës, i cili zbuloi gropën e frikshme. E konstatuan për herë të parë në fshatin ton në pelgun e Tuzgo. Shpresoj që ngjarje të trishtueshme të mos ndodhin më. Gropa doli në sipërfaqe kur ujërat nëntoksore u tërhoqën dhe dheu u shem në tokën e zbrazët pranë fshatit Yeltomek të rrethit Sultanan. E kemi parë shpesh në lajme, por e kemi parë për herë të parë në fshatin ton në pelgun Tuzgo. Thuhet se është formuar nga tërheqja e ujërave nëntoksore, vjon më tej fermeri turk.